Para lajmërova dhe më herët do të lidhemi direkt me Adilin Biglishin, një super artiste e cila është e fokusuar me gjithë artin e saj. Ta grumbulloj dhe ta shpërndaj përmes ëmbëlsirave, cheesecake-ave të ndryshme, të mrekullueshme që i sjell. Tash e sa kohë, besoj më shumë se 3 vite jam bërë që Adilina është bërë një sensacion dhe nuk po mundet kërkush me ja marrë, më duket kështu primatin. Adilina, atë kemi? Mirëmëngjese. Mirëmëngjes, Gonxha. Qysh je? Apo më dëgjon? Po, po dëgjohemi shumë mirë. Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë shumë. Kur jemi me ty jemi shumë mirë, siç e din Adelina, e vlerësoj shumë punën tënde dhe faleminderit shumë që keni gjetë pak minuta të lajmëroheni nga punëtoria juaj, nga kuzhina juaj, meqense është sezoni kulminacioni i kërkesave dhe e dim që ka shumë kërkesa që të bëhen edhe për ëmbëlsira tua fantastike të cilat e hjeshojnë, apo i japin një tjetër kuptim se cilës fes qoftë dasmave, apo edhe ahengjeve tjera. Faleminderit shumë. Atëherë, ka pas shumë kërkesa, ki pas kërkesat shumë ta për këtë verë? Kuptohet, tash është veç edhe sezona, kuptohet që kemi kërkesa edhe nga kesë pak ma tepër se muajve tjerë. Adelina, besoj që në punturin të ndë, në kuzhinën, në kuandin të ndë të preferuar, jetë u bo diqka, e kom pak të pa mundur me pa me qenë se monitorin e kanë prezent, por është djelë dhe po më vështirësot, të lutem më të rego se qka ki vendosë, qka do të përgatisësh, apo me qëfar i duke ju merë aktualisht? Momentalisht jam të dekoru një ambëlsirë të thjeshtë, vetëm me frutat të malit, diçka ma verore prej kërkesës klientit. Pak më vonë do të filloj edhe me disa tjera cilat i kam për një dasëm. Kërkesa e klientve është e shijeve pak më të freskta, si zakonisht, nga që e di që ato shijeve që jam të i sjellë në tregë. Kështu që me që është edhe koha e verës, edhe e kemi pak si shumë nxehtë, mund me thonë. Atëherë edhe shijet janë të kërkuara nga më tepër nga ana e shijeve të limonit, më të lehta, më të freskëta, si shijet të akulloreve. Nikosisht, edhe këto i propozoni ju, po besoj? Po, këto loje i kam, qysh prej startit, kam fillu me këto loje të përgatitjes të ëmbëlsirave. Apo më të regon, Adelina, qësh është përgadit kjo? Qëka ki vendos ato produkte që normalisht dëshiron me ndoa dhe me shikuset? A edhe më përmbajtje, jo vetëm të dekori, se dekori përshijet? Dekori pa ka shumë përshijet. O, jo që përshijet, po e kësha hongër ketë komplet tortën. Falemderit shumë. Fresh, fresh, fresh. Jo një parët cilët e keni provuve që shien e cheesecake-ut tem. Êshtë e vërtet. Këtu momentalisht e kam baked cheesecake, ose cheesecake-u i pjekur, apo për ndryshe edhe tortë e djati e pjekura, e cila servohet me fruta mali sipër, por dekori nja bëj me fruta të malit të sezonës. Vajsisht prej sezonës e qfar fruta ka, atëher i vendoset edhe dekori. Tash për tash janë mjedrat, boronicat, malinat. Do të thotë varësht edhe nga sezoni. Varësht edhe nga sezoni. Qëfar do që sjellë sezoni edhe Adelina i përdojnë në ëmbëlsirat e saj apo jo? Ishte edhe prej shijeve të klientave. Ka klientë cilët kërkojnë ndoshta edhe vetëm e një loj kruti në përmbajtje të cheesecake-ut. Por cheesecake-u i në bazik zakonisht është me fruta mali, me qokolatë bardë, me fisteka, ka pak ka shumë shijen si akullore nga që është servotë edhe pak ka shumë si ingrid. Së fundëmi kam fillu me pregadit edhe disa ëmbëlsirat e tjera nga kërkesa e klientve. Janë duke me pregadit edhe një tartë me molla, kuptohet më të lehta në shije, është torta me peta ose krepe cake, për ndryshe me shije arë dhe vanil. Pastaj kam cheesecake-un me Oreo, me lejthia dhe me qokolat, edhe ajo është në
shihet të tipit të akullores. Këto janë kërkesa të dhaja të klientve. Po, ndërkohë Adelina, ju tha që ky cheesecake është i pjekur. So është më e vështirë me përgatit një cheesecake të tillë se sa ai që nuk ka nevojë për pjekje, por vetëm të qëndroj në frigorifer. Kjo në përgatitje është më e lehtë, nga që merr më pak kohë. Për pjekje merr më pak merr më tepër kohë, domethënë duhet më qëndru 2 orë diku në shporet. Pastaj ka edhe 8 orë në frigorifer. Ndërsa për procedurën negativit të cheesecake-ut të papjekur, është një procedurë pak më e gatë, edhe diku i merr rreth 1 orë kohë. Edhe pastaj edhe 6-8 orë ngrirje në frigorifer dhe mandej është e gatshme për mu servu. Mu më duken që në mas fiduse cheesecake nëse dëshirojmë me përgatit. Dhe pse ke zgjedhë bashkë pse me sfidu vetën me cheesecake, kur tu pas edhe shumë ëmbëlsira, shumë torte të tjera që përgatiten shumë shpejt. Edhe e vendos dekorin një sa. Ka qenë gjithmonë ëmbëlsira jam e preferume. Edhe nuk kom pa diçka të na treg dekore, do me thonë, cheesecake-un me dekore. Ëmbëlsirë cheesecake me dekor. Për atë arsye edhe gradualisht, se jo prej fillimit, po. Se në fillim kam përdorë vetëm disa dekore të thjeshta, po gradualisht të urrit prej kërkesës klientve edhe të pa të inspiru prej diku. Atëherë vendosa edhe cheesecake-un me shëndru edhe në torte dasmash edhe në torte dekorative e cila nuk dihet se çka ka brenda, duke thjesht një torte, po brendësia e saj është cheesecake. Tu e marë parasysh vetë faktin që unë nuk përdori styropor, do me thonë nuk pregatis torte me styropor edhe me fondant. Atëherë gjithë baza, si për tortet e dasmave ose çfarë do lloj ahingu tjetër, e gjitha masa e tortës është komplet cheesecake. Dhe ka një pesh matron se torte tjera që jemi mësu si zakonisht. A mendoni që është një tjetër karakteristike e mbëlsirave torteve tuaja, kjo që janë gjitha shije, nuk përdor përmbajtje tjetër që veç mu duk, që është shumë e madhe, në fakt vish një pjesë din të jetë ëmbëlsira. Nuk ka ndonjë karakteristikë tjetër, kjo veç është karakteristikë e jemja ose e asaj për të cilën njifem. Unë ju tregoj klientëve që gjithë ëmbëlsira duhet me qenë komplet cheesecake ose një torte tjetër çfarë do lloje që e kanë zgjedhë, po zakonisht dhe kërkesat më të mdoja janë vetëm për cheesecake. Adelina... Nga që edhe shia është pak ma ndryshe se ato që imi mësu po. Mi konsumu se zakonisht. Adelina, ju thatë që merë shumë kohë me përgatit, qoftë të tonë me qëndru, 2 orë apo ma shumë me qëndru edhe për të ftohur edhe për të pjekur. Po. Ishte një numër shumë i madhi orëve dhe sa të përgatitet. Sa është e vështirë, sa për ja delë? Sepse e dim që je edhe non, e 4 fëmijëve, apo jo? Dhe një kohë ke përgatit vetëm e vetme, mendimin e nënës tënde, po tash je zgjeru pak. Po, mendimin e nënës, mendimin e shoqeve, se pa ndikit të personave tjerë nuk kisha mujt një adalë, po gradualisht jëmë rritë dhe kam arë ndimësët e mija, cilat i falenderoj gjithmonë janë prezente, pra neje, edhe gjithmonë e bojnë të pa mundurën të mundurën. Po duhet edhe klientët edhe të gjithë e din, ata që e din që është pregaditët paka shumë cheesecake-u, e din që kërkon një ngrirje pak më tepër se torte tjera, edhe një pregaditje pak ma ndryshe se torte tjera, kështu që zakonisht duhet pak ko më tepër, edhe unë gjithmonë ju tregoj që duhet 1-2 ditë ma herët me e porosit tortën, shkaku që me pas gatshme, për atë datë cilën ju duhet. Kuptohet jashtë sezonës, sepse tashmave që kam të mbyllun deri në një datë caktume, shkaku i kërkesave të mdhaja, edhe temave që din vendin tem nuk është edhe shumë i zgjerum. Jam të e pregadit tashte një vend tjetër, në të cilin besoj që
nuk kam mujt me refuzu kërkon mandi. Pastaj do të ketë shumë a shumë kapacitet me prodhu që i skek për gjitha ta, sepse kërkesat janë shumë të larta, të pas parasysh që ato janë shumë të bukra, por persona që i kanë shiju e din që kurse nuk është bukuria që ka është shia e këtyre që i skekave. Faleminderit shumë. Adelina, kemi pa, nëse s'po të tham ty heq bra. Kena pa disa tendenca që po dojnë me po inspiron fakt për punën tonë dhe besoj që po të bën më undi mirë ky fakt apo jo, sepse nuk po ndodh vetëm në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Je bën një inspirim për të tjerat. Faleminderit shumë. Ashtu besoj, po tu e marrë parasysh faktin që gjithkush inspirohemi prej diku, mandej është pak çështja e talentit, çështja e shijeve, çështja e pikpamjes tonë, qysh na sheh syni ashtu ëmbëlsirën ose ato idet tona, po unë besoj që gjithkush do të mi pas pak a shumë disa ide të vetat për me u personalizu për diçka. Jo gjithmonë mundemi me bo diçka të njëjtën. Kuptohet asun e vetë, ndoshta e kam pregadit një torte pak ma erët, dekorin e njëjtë nuk mundem prapë me jabu, po prapësisht me u duk njëjtë gjithë qysh. Po përsa për inspirim, edhe unë diku inspirohem, edhe unë shohë diçka të bukur të cilën ndoshta kam qef me pas edhe në lokal, kam qef me pas edhe në si fotografi, po kuptohet diçka diçka që këtu mundem edhe me ndru, pasta janë edhe ato pikpamjet nga mëlmesat këtua. Asaset që shesho. Mëlmesat, po e them, kushtimisht në thonjë za mëlmesat Adelin që e bojnë edhe shumë ma unike një cheesecake. Adelina, a ka pas zonjat të tjera që kanë kërku ndështë andim, ose më ju tregu se që është me përgadit? Sot kanë gjithë ty si një derë që mundesh me mësu të tjerat? Gjithmonë, prej fillimit, ti e din ma që shkom fillu une me pregaditjen e ambësirave dhe të gjonave tjera, edhe gjithmonë i kam pas afër vetit, mund me thonë jem djekset e mija, pas taj gradualisht jam po klientet e mija, gjithmonë kanë kërku ndim dështa, edhe gjithmonë jam e gatshme për me ju tregu, vetëm disa trikat mija cilat i kam kështu pak ma personale, pra ato thëm, më vjen keq, po unë mundem ju të regu që shmune të më shkrit qokolada ose diqka tjetër, po për gjithë ëmbëlsirën që shme bo, këto që ka i bëj për porosi, kupto na të gjithë e kemi një sekret. Po për tjera gjithë mund jam pakur me klienta, me ndjekset e mija, pa marrë për asysh, edhe pse vetë i shes tortet, nuk ka kur farë problemi. Klientat ku i ki më shumë të fokusumë aktualisht? A janë diaspora, a janë nga Kosova, apo dhe nga Shqipria? Sëpse e dim që keni hyrë edhe në tregun shqiptarët dhe mos me dasma. E Shqipris, Macedonis, po. Edhe Macedonis. Po, më të i përkuptohet janë të Kosovës, kam edhe prej nacionaliteteve të tjera të cilët janë me bazën në Kosovë, cilët jetojnë me bazën në Kosovë, ata ma si që dim këta të huajtë kanë të preferumen cheesecake-un, edhe gjithmoni kam në apër për gjdo anë të tyre, nëse për gjdo loj ditlindje të tyre. A janë të lumë për që kanë gjithë shien e vendit tyre në Kosovë, apo jo, sidomos Amerikanët? Bile edhe më mirë. Bravo, shumë mirë, tregoju që di me përgadit edhe cheesecake në vendin tonë. Po, kom pas tash të fund, bile kom pas prej Macedonis, ka ardhë veçanërisht vetëm për baked cheesecake, ka hyrë, do me thone, ka këqyrë në Prishtina Insights, ku jam e ekspozume aty prej një të huajës, cila ka shprej dëshiren me më bë postime për mund në gazetën e saj, edhe e kam pa dhe erdhë dhe thash po pse as keni ju atje dyqysh me marrë rrugë prej Macedonisë marrë këtu për një cheesecake pjekun, është fjalla për ditlindje se pishkon një aheng maj marrë, nuk ish pas problem, sa ju nuk kemi edhe atë shien të andet cilën jën të e folë shumë, nuk e kemi kërku ndo njëherë, kështu që deshta me hongër edhe me panë. Të lumë të Adelina, të lumë të shumë, mas pare nuk pëdia me të lavdua, pak me të shase të tërpinë ma kështi. Jo, jo. Kështu që mas ditë e me njerë mas orarit punës, pritëm se këmë ardhë.
Seriozisht e kam. Mirpres. Edhe kom marrë me një autobus. Nuk vi vet. Sidomos mi lotin. Sidomos mi lotin me vete. Adelina, shumë faleminderit për kohën, shumë suksese dhe kënaqësi çdo herë që bisedoj. Shumë prej teje. Bonjour ku jam. Te dhe që në tiri, kështo? Po. Pjekur me mu prej fillimit, edhe në pas ka marrë mali me pas një intervjis me ty. Shpesoj që edhe në tjetër kemi mu taku kështo, se tash kështo ishtë rastisht, ka për nga pjesës. Po, besoj që të zakohemi në kuzhinën të andë, në kohandin të andë preferuar me përgatitë së bashkut. Për qafoj dhe falimderit shumë. Gjithashtu edhe une, falimderit juve, falimderit. Tu për gjithë të ndjekit.